إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار جثة فلندريم الظلاظريم تتكون الله سبحانه وتعالى أتى فلندريم ذاتم بريتي كركوين فالي ذنديم وتم أتي سبحانه وتعالى يبر أولمي كركوين برويتن الله عز وجل نجد إكيش ونجد كشيات ودويت سون Me të vërtet atë që Allahu në uzon në rrugë të drejt nuk ka kush që humb, ndërsa atë që lënë në humbje nuk ka kush që uzon posti. Dëshmoj se vetëm Allahu meriton të adhurohet i cili është i vetëm dhe i pashoq, si dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet e Allahut, paqja dhe bekimi i ti qofshin mbi të dërguarin ton të fundit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Familjen e ti, shokët e ti dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Dijeni se fjala më e saktë është fjala e Allahut të Madhërisëm. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kurse veprat më të ulëra janë risit apo bidatet, çdo risi është humbje dhe çdo humbje përfundimin e ka në zjarrin e xhenemit. Të nderuar besimtar, fillimisht të këshilloj vetveten e pastaj edhe juve me frikë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj o përkujtojmë një fjalë të Allahut Azza wa Jall, ku Allahu thotë në Kur'an: "Atiu Allahu wa atiu ar-rasul wa uli al-amri minkum." Dëgjojeni Allahun dhe përuluni ndaj tij. Dëgjojeni të dërguarin dhe kryeni porositë e tij. Dhe dëgjoni parin tuaj e paria juaj apo uli al-amri minkum janë pushtetarët dhe dietarët, ata të cilët ecin në vijën e Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me shtimin e fitneve dhe me shtimin e fjaleve të kota dhe me shtimin e thashëthemeve, njerëzit janë ndarë në mendime të ndryshme. Mirë po ka deshtë Allah Azza wa Jall se e vërtet atë jetë një dhe mështë jetë shumët, si dhe ka deshtë Allah Azza wa Jall që e kota të jetë shumët dhe ajo të jetë lojlajshme. Allahu Subhanehu wa Ta'ala po saqërisht me pjesën e fundit këtë ajetin a bën me dije që ne kemi për obligim të respektojmë dietarët e këtij umeti dhe të dëgjojmë ata dhe të marrim këshillat e tyre parasysh dhe të veprojmë me këshillat e tyre dhe të konsultohemi me fjalët e tyre apo me fatfat e tyre. Nga se Allahu subhanahu wa taala i ka ngrit dhe i ka bërë të dalluar në mesin e njerëzve me dituri, mirë po përveç diturisë Allahu azza wa jall jo ka shtuar edhe një cilësi shumë të mirë, ajo është frika që i kanë Allahut të Madhërisëm. Për këtë, ndërsa dikush mund të mendon vetveten e tij, apo të pyes vetveten e tij, përse ti pasojmë dietarët, përgjigjen e kemi në fjalën e Allahut subhanehu ve teala ku thot: "Inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama." Me të vërtetë, më së shumti që i kanë frikën Allahut azza ve jall, nga robët e tij janë dietarët, do të thot njerëzit e ditur. Të ndëruar besimtar, Allah Azza wa Jall i ka cilësuar dhe i ka graduar me këto cilësi që në fakt janë virtyte shumë të larta dhe të mëdha. E para është që i kanë frikën Allah Azza wa Jall dhe e dyta është që Allah Azza wa Jall i ka dalluar me dituri. Dietarët e mëdhej nuk nënkuptan që ata të kenë
emër në mesin e njerëzve, apo të kenë famë në mesin e njerëzve, apo të jenë të njohër me oratori gjatë ligjërimit të tyre, apo të jenë të njohër me bizneset e tregti, mirë për dietarjen ata të cilët kanë njohëri mbi dispozitat e fesë islame, si dhe i kanë frikën Allahut Azza wa Jall, dhe kur flasin, nëse din përgjigjen dhe flasin të vërtetën, e nëse nuk e din, atëherë përgjigjen me fjalën Allahu alem që dhe të thëtë Allahu e di më së miri. Përveç tyre dy ajeteve, Allahu subhanahu wa ta'ala na uzzën në një ajet tjetër kuranor që ne çështjet tona të drejtojmë tek ta. Për këtë na thot: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Pyetni njerëzit e ditur, do të thot ahlu dhikri janë dietarët, nëse ju nuk keni dituri. Për Allah azza wa jall këto udhëzime na ka dhënë neve si njerëz që çdo çështje apo që kemi mos pajtim mes veti, apo që nuk e dim në jetën e përdiqme që ka të bëjmë me qeshtet e adhurimit fes islame, të drejtohemi njerëzve të ditur, ata janë djetarët cilët i përmbahen porosive të Allahut në Kur'an dhe porosive të Rasulullahi s.a.w. sunetin e ti. Gjithashtu Allah i për të fëqishëm në ka bërë me dije se në këtë ajet kuranor ka shumë urtësi, e një për tyre është që ata cilët duhet të drejtohen për të pytur janë djetarët të mdhej, të cilët i di mirë dispozitat e dinit islam, dhe nuk është çdo kush i cili ka vesh një gjybe, apo që ka qit një takia, apo një kapel në kokën e ti, apo që ka qit një shimang, që është një veshë tradicionale arabe, mirë po djetarë është a i cili djetarët e mdhej të mehershëm e kanë bërë të skije, e kanë lavdëruar, apo kanë porosit të rometin që të përmbahen këshilave të tyre, nga se djetarit nuk janë njerëz të cilët mund të bëjë çdo kush sikur ata, mirë po janë njerëz të rallë, nga se Allah Azza wa Jalla ka veçu, nga se ata trashëgojnë mirathin nubuwe, trashëgimin profetike. Po ashtu Allah Azza wa Jalla thot: "Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat." Allah Azza wa Jalla i ngrit ata të cilët kanë besuar nga mesi juaj dhe ata të cilët u është dhënë dituri, dhe të thëtë ngrit në shkallat e larta. Këto ajete kuranore të regojnë vlerën dhe merita që i kanë djetarët në dinin islam. Ata të cilët meren me studimin e kuranit dhe sunetit për amejit sallallalli i vësallem, të cilët kur flasin, flasin me dije, dhe kur flasin, flasin vetëm atë shka lejon Allah Azza wa Jall, nuk e bëjnë halalin haram, apo nuk e bëjnë haramin halal, nga se i friksojnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith ka thënë: "Me të vërtetë pejgamberët nuk kanë lënë pas veti dinar as dirhem që ka për qëllim pasuri, mirë po kanë lënë dituri." Kurse në një hadith tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Dietarët janë trashëgimtarë të pejgamberëve." Duke pas parasysh këto ajete dhe këto hadithe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dietarët janë ata të cilët ne duhet të kemi në konsiderat dhe të konsultohemi me ta. Po saqërisht në çështjet madhore, apo si që ngjihen në gjuhën e shëriatit, fikun në vazil, dhe më thënë në çështjet jashtë zakonshme, atëherë kemi për detyr pa tjetër konsultohem me djetarët e mdhej, apo të konsultohem me diken një cili i ka referencat tek djetarët e mdhej, nga se Allah Azza wa Jall prapë përkujtoj një ajet kuranor që të cekën maharet ku thot: "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Pyetni ata të dinë nëse ju nuk dini. Pra nën kupton kjo ajet kuranor që ne kemi për obligim të pyesim dietarët e dinit Allahut Azza wa Jall, nga sa ata kanë dituri më shumë se sa ne. Allah Azza wa Jall na ka porositur këtë ajet kuranor se dhe në shumë ajete të tjera që ne të pyesim dietarët, e posaçërisht kur nuk kemi dije dhe mos bëhem gjikues as analist të situatave dhe gjendjeve të ndryshme që mbretohen qofshin në shoqëri tonë apo në shoqëri tjera. Përkundrazi, e kemi për obligim të pyesim ata, sepse ata kanë trashëguar nga dituria profetike, të cilët kur flasin i kanë frikën Allahut të madhërisëm dhe nuk flasin pa fakte. E kemi për obligim që të pyesim ata, sepse ata flasin dhe e udhëzojnë umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për atë që është më e mirë dhe më e dobishme. Nuk flasin me epsh dhe me hamendje, mi po flasin me fakte dhe urtësi. Kur flasin, nuk e bëjnë haramin halal, apo halalin haram, mirë po athojnë të vërtetën, e jo si kur pasuasit e epshit dhe pasuasit e bidateve, të cilët
luajnë me ndjenjat e njerëzve dhe përhapin shumë gjëra të ndaluara në islam, vetëm e vetëm duke u bazuar në teket e tyre. Siç janë ata të cilët e lejuan formimin e partive në islam, edhe pse Allah azza wa jalla thot një ajet kuranor: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Dhe kapuni të gjithë për litanin e Allahut dhe mos u përçani. Apo siç janë ata të tjerët, të cilët e lejuan khurujin, kryengritjen apo revolucionin, edhe pse Allah azza wa jalla, siç e dëgjuat në ajetin fillim të hutbes, ka thënë: "Atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum." Dëgjojini Allahun, dëgjojini të dërguarin, si dhe respektoni parin tuaj, e paria juaj janë pështetarët dhe dietarët të cilët i përmbajnë Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fatkeqësisht ata cilët e pasojnë epshin nuk janë dalën më kaq, por se kanë filluar të ndjekin hapat e atyre të cilët nuk e besojnë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe i kanë lejuar shumë vepra të shëntuara, e prej tyre janë protestat, e cila nuk ka të bëjë gjë me islamin. Për kundrazi, kjo është një fatkeqësi e madhe, sepse i thrasin muslimant me dalë në protesta, që kinë se ata të kërkojnë drejtat e tyre, e në fakt i bëjnë gjuna Allah të zërë gjelë, si dhe thejnë urnën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe ata janë brenda fjalës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë: "Men të shëbbehe bi qaumin fa huwa minhum," kush i ngjason një popull dhe ai është prej tyre. Nuk bën të kërkohet e drejta islamit, as nuk bën të kërkohet e drejta e muslimanëve, përveç se duke u bazuar në atë që është cekur në fjalën e Allahut xhaleshanuhu dhe në atë që është cekur në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj të tjerët i lejuan vrasjet e padrejta, edhe pse ato janë krim, ato janë veprime kriminale, mirëpo ata fatkeqësisht i quajnë xhihad dhe mundohen të mashtrojnë të tjerë duke i shfrytzuar ndjenjat e tyre emocionale. Të tilla shtiren që kinë se ja duan të mirën umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E në fakt me fetfate babazuara, në fakte e të babazuara në asgjë që është logjikshme dhe normale, e shkatruan umetin, o ben shkaktar për shumë vrasjet pa drejta, për humbje të pasurisë së njerëzve, për humbje të sigurisë, si do ben shkaktar që të ben shumë shkrimet e tjera, shumë krimet e tjera, edhe në fund fatkeqësisht e pretendojnë suksesin apo pretendojnë që kanë arritur diçka të mirë. Me të vërtetë, vëllezër të nderuar, të tillët janë fitnëgji apo se janë rëmujagji, sepse e quajnë umetin e shkatrim dhe prapë se prapë nuk ndalen dhe mendojnë që janë duke i prirë umetit për të mbarë. Aq më keq, kur ndodhin trazire në ndonjë vend islam, prej tyre ka që këtë cilësojnë si luftë mes muslimanëve dhe kufarëve, e në fakt aty vritin muslimanët mes veti. Shkatrimin, vrasjen, djegjen dhe luftën e padrejt e quajnë pranverë arabe, apo e quajnë xhihad, kurse kur ti pyetësh dietarët të mëdhtë të kësaj kohe, siç është dietari më i madh Sheikh Sali al-Fawzan, thotë: "Ne nuk kemi pa pranverë, ne kemi pa shkatrim dhe vrasje." Kurse muhadithi, dietari i madh i Medinës, Sheikh Abdul Mohsen al-Rabat, thotë: "Me çfarë logjike dhe me çfarë feje të thuhet që vrasja dhe shkatrimi janë prej dinit islam?" Të nderuar besimtar, këto janë cilësi të shëmtuara që kanë ardhur nga njerëzit të cilët nuk kanë njohuri nga piparimet apo bazat e islamit, dhe gjithashtu nuk konsultohen me dietarë të mëdhtë të kësaj kohe, dhe si shkak i kësaj janë mjegulluar gjërat dhe janë kesh interpretuar, dhe fatkeqësisht i kanë thirrur njerëzit në emën të islamit që kinë se t'i zbatojnë ato dhe kinë se t'arrijnë knaqësinë e Allahut subhanehu ve teala. Sikur të ndëgjoheshin dietarët e mëdhtë këshillat e tyre dhe sikur të veprohej me fjalët e tyre, atëherë do të zgjidhenin shumë probleme të umetit islam, mirë po fatkeqësisht shumë të pak janë ata të cilët veprojnë me fjalët dhe këshillat dhe porositë dietarëve të mëdhtë të këtij umeti. E kulli kauli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'il muslimin min kulli dhanbin wa astaghfiru innahu wal ghafur rahim. الحمد لله على إحساني والشكر له على توفيقه وامتناني وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشاني وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فالندريمي ذا لافدريمي تقن الله عز وجل درسا باشا ذا بكيمي تشافشن بتدرقوا أن تنتفون دي محمد صلى الله عليه وسلم تندروا بسنتار سيكور تدجوشن فيالت كشيلة دفرسيت دي يتارو
të cilët përmbahen porosive të Allahut në Kur'an dhe porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sunetin e tij, gjendja e ummetit do të ishte shumë më mirë dhe më reale, sepse dietarët e nuhasin erën e fitnëve apo trazira para se të ndodh ajo. Kur gjykojnë, ata gjykojnë me drejtësi dhe maturi. Fjalët e tyre mbështesin në fakte që burojnë nga Kurani dhe Suneti. Çuditërisht, shohim disa njerëz që fjalët e dietarëve nuk i pranojnë. Përveç saj, ata i refuzojnë ato dhe i akuzojnë me veprat më të shëmtuara që mund të akuzojnë dikush dikën tjetër. I akuzojnë ata se kinë se janë njerëz të shitur dhe ja kinë se janë njerëz të pushtetit. Se kinë se ata nuk e kuptojnë realitetin apo gjendjen aktuale. Se kinë se dietarët kanë frikë nga prijesit dhe nuk e flasin hakun. Kurse këta i njërën bidaxhi apo havarijq, për vete pretendojnë se kinë se dojnë hakun dhe kinë se pasojnë atë. E si ka mundësi një njëri i paditur ta pasojtë vërtetën dhe ta fletë hakun, kurse i diturit të mëse bëjë këtë. Me të vërtet kja është një padrejci dhe shpifje shumë e male. I tili nuk i di dispozitat e namazit dhe pastërtis në islam, i akuzon djetarët me shpifje më të mdhaja, që kur muslimanet nuk konsultohen me djetarët e mdhej, mirë po i pasojnë bidat gjit, kanë përfunduar në këtë gjendjet e mjeruar. Një nga imamet e kësaj feje, Abdullah ibn Mubarak, rahmetullahi alej, ka thënë, në qëfë se rëzikon me diçka, atëherë mos rëzikon me fejnë tënde. Pra feja nuk merët nga çdo kush, po merët vetëm nga djetarët e mdhej, dhe nga njerëzit e besueshëm. Fatkeqësisht disa njerëz manipulojnë me fe, luajnë me ndjenjat e besimtarëve dhe i keq shpërdorin emocionet dhe sinqeritetin e tyre. Kurse Muhammed ibn Sirin, një nga dietarët e mëdhej të ummetit, ka thënë, "Me të vërtetë kjo dituri është fe, andaj shiko se nga kush e merr fen tënde." Duhet të shikohet mirë se kush është referenca këtyre hoxhallarëve, nga kush marrin dije, nga kush transmetojnë fetva. Sepse se shkak i fetfave të gabuara e kanë lejuar formimin e partive, e kanë lejuar hyrjen e parlament, i kanë lejuar protestat, e kanë lejuar përzirjen e burrave dhe grave, e përzirjen pesmarrën në luftra apo konfliktet e ndryshme. Pastaj marrja diturisë nga bidaxhit, aq me keq i lavdërojnë bidaxhit dhe i ofendojnë dietarët e mirëfillt, të cilët bazohen në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu e din më së miri për çfarë feje apo ideje kështu pohojnë, sepse islami mirëfillt që bazohet në Kur'an dhe Sunet, gjërat e tilla të shëmtuara i ndalën në përgjithësi. Andaj vëllezër të nderuar, keni frikën Allahut dhe vetëm me Kur'an dhe Sunet veproni. Dëgjoni këshillat e dietarëve, sepse ata janë trashëgimtarët e profetëve. Mos u mashtroni me fjalët e bidaxhive që në shikim të parë duken të mira. Mos u mashtroni me pamjen e jashtme të tyre që duket me sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse të tillët bëjnë tregtim me fe. Keni frikën Allahut të madhërisëm dhe të tillët mos i pasoni, sepse sa herë që politika ndryshon, ata bindjet e veta ndryshojnë, kurse feja nuk është politikë që të ndryshojnë bindjet varësisht për politikës, mirë po feja është bindje që përmes saj arrit kënaqësi Allahut të lartësuar. والله تعالى صلى الله وسلم على نبينا محمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون